Çdo 14 mars, kryeqyteti shpërthen në festë, duke shënuar ardhjen e verës dhe largimin e dimrit. Qytetarë të shumtë u janë bashkuar festimeve. Sot po e festojmë shumë mirë ditën e verës, pavarësisht nga koha, por ambientet e gjitha janë të mrekullueshme. Ju urojmë të gjithë shqiptarët të kenë mbarësi. Të gëzuar ditën e verës, u gjejtë gëzuar gjithëve dhe shëndet dhe mbarësi nëpër familje kudo që të jenë shëndet. Në këtë festë nuk ka munguar panairi i artizanëve dhe panairi i ushqimit, lojërat tradicionale për fëmijë, ekspozita me piktura, banda e qytetit, por as koncerti me artistë të njohur, i cili kulminon edhe festimet. Dita e verës nuk ka kuptim pa gatimin tradicional të ballokumes. Kemi dalë, po festojmë, të Elbasanit i kemi qejf se i bëjnë të mira. Mbrëmë kam pregatit byrekun me lakra, siç i themi ne, ballokumet, vezët e ziera, me ngjyra ngjyra. Edhe sot që do bëjmë shumë shumë gjëra të bukura do kënaqemi. Verore t'i keni vënë? Patjetër, të gjitha. Ata që kanë gëzuar më shumë në këtë ditë janë fëmijët. Gëzuar ditën e verës. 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 Gëzuar ditën e verës.